sa zanore i ka alfabeti gjuhës shqipe? Hajde t'jem. Hajde. 250.000 euro. Do më unë, a e ki fjollin për të shkruar, apo të pathëna, apo të thëna? Ta shumë në qëto të shkru me të pathëm se qëto të thëna dhe s'pathëna si di as vetë, për pranej. Apo qëto të shkru përsa i ka alfabeti? Më më folë. Qëtaj, a pi bjeza nëre shkathun me zo, a me ma shumë zo, dhe më thonë vështë të kuptaj pytjen. Ministria Kulturës e ka një plan. Qatë plani? Që me bo një projekt leqë, njerës që nuk din shkrim lexim, mos me marë funde për festivali. A pi duke në regull kjo punë? Se ti pëthu që këta nuk din shkrim lexim? Ja, garantoj që shkrim lexim nuk din që ta dy. Edhe ti di shkrim një fillë për pen, që një ka një. Që publikisht, po e thamë, nëse e din një pytje që pja u bëjt tash, unë e ka 250.000 euro, pja u qesë për festivalit e këtë. U, qëfar ofertë, publikisht. Ajde, bërë një pytje nërë. E të shatë që komë ordita me kopën e projekte për ministrës. E, pytje banale. Sa zanore i ka alfabeti gjuhës shqipe? Hajde t'jem. Hajde. 250.000 euro. Do më unë, a e ki fjollin për të shkruar, apo të pathëna, apo të thëna? Ta shumë në qëto të shkru me të pathëm se qëto të thëna dhe së pathëna si di as vetë, për pranej. Apo qëto të shkru përsa i ka alfabeti? Më më folë. Qëtaj, a pi bjeza nëre shkathun me zo, a me ma shumë zo, dhe më thonë vështë të kuptaj pytjen. Se se ma qartë pytjen. Ti pi pytjes në trakë. Garantën e s'kom ditë me bo. Një minet, dhe më thonë alfabeti gjuhës shqipe i ka 36 shkronja, që të tupi nuk e lumë. Dhe më thonë të e di sa. A është qashtë? E, mirë. Domthon ideja jam është me shtu edhe një që mi bota 37, po s'po më ngujnë, s'po më dëgjujnë. Kur s'po më dëgjujnë? Po komiteti e shqiptar, domthon unë kisha thonë me shtu edhe një herë. Komisioni një në alfabet. Një herë është në alfabet. Ja, unë më nëva numrin 1. A din që më fillu domthon 1 O B C e kështu me radhë. Edhe me radhë. Unë kisha hec. Do alfabetit më shtu edhe 1. Po, po, numri 1. Mund me kon. Si numër rëndor. Në dykon 7-8 mëjt. Qashtë, unë e kësha hecë, po thamë se... Do mëjt? Më sonë do mëjt? A kësha mujt me hecë, lasë edhe ashtu jënë të mpritë, më duhet në bërë maksë, më shkujem të mobilu panesën, jënë të mpritë. Po që se përfëndu me misionin që? Ani, hecë, a kësha hecë, nuk po mëjtë, se si ta shtë të këpërshamë. Shumë që e shqiem zyre e nesërën, do më në para teje ko më konë të zyre, na këna më të shlu si grajzat. A bërë me morë dhe në njështë patë se garantë këne shë. Okej, mirë, pa. A po të hata? Po, është me mongër së talipi. Hajë për dalë që t'i për hanë. Panderit, panderit që ishet... Po që t'aj paqonë a dhënës, është ka menej, që t'aj metëm veqën e ti. Panderit që kefi da ime dhe suksesin e edicionet e radhës. Falim ne shumë që jene ke thirë. Natën e mirë, bafshi. Hajde, natën e mirë, he. Shukus të dashur e patë dhe vetë, dhe më thonë, i madhe i vogël, festivale, ditet e poezis, ditet e fotografis, më thetë thash në për Republikën e Kosovës. Mirë, o munu me përmlidhë si më fund, falënderit gjithë partnert e Logjikonomisë, falënderit Prishtina Mall, falënderit Burger King, falënderit Patos, falënderit Ozone Hair Clinic, falënderit Pozhego Brothers, falënderit Klimasoni, falënderit Bermaxi N-Posta, falënderit StarTech, falënderit X-Coins, falënderit 99esim.com, si dhe falënderit Adadent. Po ashtu, falënderit shpisë së madhe, shpisë sonë Telkos. Shihemi javën e ardhme, qau.